Përshëndetje shikues të nderuar. Sonte i ftuar në argument është kryetari i Parlamentit të Maqedonisë së Veriut, zoti Talat Xhaferi. Në intervistën në vazhdim do të mund të ndiqni qëndrimet dhe vlerësimet e kryetarit për përbërjen aktuale të Parlamentit për rrugtimin e Maqedonisë së Veriut për antarësimin e strukturat euroatlantike, për raportet e Parlamentit me qeverinë dhe presidentin, si dhe për ushtrimin e postit i pari i shtëpisë ligjvënëse të një politikani shqiptar. Zoti Xhaferi, nga 28 prilli vitit 2017, kur u zgjodhët kryetar i Parlamentit, kaluan 2 vite e 7 muaj të plota. Nga ky këndvështrim, a mund të na jepni një vlerësim se sa u përmbush funksioni juaj si i pari i shtëpisë ligjvënëse? Duke i pas parasysh rrethanat në të cilët është bërë zgjedhja dhe pasojat pas zgjedhjes, mendoj që në këtë periudhë që theksuat Parlamenti, për edhe unë personalisht mendoj që kemi përmbush të gjitha parashikimet, obligimet që kanë dalë nga puna, funksioni dhe obligimet e Parlamentit dhe punës parlamentare, për faktin që këte edhe progres raporti i Unionit Evropian në pjesën e vlerësimit të punës parlamentit edhe thekson më njërë dveçantë që Parlamenti i Republikës Maqedonisë kanë përmbush gjitha obligimet në kuptimin e asaj që ka është funksionaliteti, efikasiteti dhe puna e parlamentit, dhe për këtë arsye mendoj që gjitha aspektet e punës dhe angazhimit të parlamentit janë përmbushura, mu për faktin që edhe vlerësimi i përgjithshëm është që në rajon Parlamenti i Republikës Maqedonisë së Veriut është i vetmi parlament që funksionon në gjitha aspektet, do të thonë me punën e vet dhe ka përmbush pritshmëritë asaj që ka është vlerësimi ekstern i punës së parlamentit. Që nga seanca konstituive, deputetet e opozitës, në veçantë ata të VMRO-DPMNE-s, u rrjeshtuan se pothuajse ndaj çdo iniciative apo punës së juaj të përditshme në kuvend. Mirë po, prapse prap arritët me një mjeshtri të organizoni të udhëheqni seancat e kuvendit. A u arrit kjo lehtë, zotri Talat? Pa, nuk ka punë të lehta dhe nuk ka veprimet lehta. Gjithsesi, përvoja e punës time në parlament për kohë gjatë ka mundësuar që të keme edhe para kushtet e vlerësimeve, para prake, para aktivitetet që duhet ndërmarrë dhe për potezet që duhet me i luajt në punën parlamentare. Pa marë parasysh cili ka qenë qëndrimi deklarativ i deputetëve të VMRO-të për më nëjës kundrejt pozicionit tim, por në esencë me komunikimin e pandërprerë me ta, kom arrit që të kemë komunikim dur dhe të siguroj pranin e dur të tyre brenda parlamentit dhe gjithsesi në rjedhat demokratike parlamentare të kalojnë gjitha mos kuptimet dhe projektet më të rëndësishme që kanë qenë para parlamentit të realizohen, dhe gjithsesi mendoj që mënyra e komunikimit dhe besoj që neutraliteti që ka mbajt kundrejt grupeve parlamentare ka qenë një prej elementeve që ka reflektu dhe ka rezultu që të mbaj komunikim edhe me opozitën dhe të mbaj opozitën brenda parlamentit. Mendoj që këto janë aspektet e qasjes punës time, kuptimit për punën parlamentare, demokracinë, lirinë të shprehurit, dhe për këtë arsye mendoj që këto kanë qenë para kushtet që është siguru prezence dhe komunikim me opozitën si para kusht që parlamentit jetë funksional ashtu si që theksuar para prakisht. Shumë, çka për këtë përbërje të parlamentit mund të t'i vjetë atributi historik? Në mesin e këtyre atributeve është edhe për herë të parë një politikan shqiptar është kryetar i parlamentit. Zoti Talat, më në fund, a u thyen tabut në shoqërinë tonë që edhe një shqiptar mund të jetë udhëheqës i një posti të lartë në Maqedoni? Pa, gjithsesi se tabut kanë qenë të thyme edhe paraprakisht për faktin që edhe në nivel të ekzekutivit për disa çështje ishin tabu që pjesëtar jo maqedonas nuk mund të udhëheqin në institucionet për stereotipet se gjoja nuk ka kuadrë të përgatiturat për udhëheqje me ato institucione si që ishë ministri e mbrojtje se punëve në rëndshme në shumë e radhë. Dhe e tabu ka fillu që atje të thehet. Normal që si përcaktime programore kanë qenë që një nga
pozicionet kyçe shtetërore të jetë i udhëqur nga kandidatë shqiptar që për herë të parë, domethënë, ndodhen që me parlamentin në fakt të udhëqe një shqiptar që përhise dhe për fat në kara mua që t'jem i pari dhe besoj që ato stereotipe, ato mosbesime kundrejt mënyrës udhëheqjes së institucionit janë thyë dhe janë stërthyë, besoj që me vetë punën edhe vlerësime që janë bë vërtetojnë që në radhët e shqiptarve, me shqiptarve zdo men që kushdo që tjetë duke ju referuar regulave për mbarvajtjet punës e parlamentit, zdo men që zdo një i mund shumë sot e të tje dhe gjithë një ka pas mundësi dhe ka mundësi që të menagjojnë të formën e duhur me një institucion përkatës qoftë edhe parlamentit dhe cili do qoftë institucion tjetër. Kur jemi të atributet historike, kjo përbërje e parlamentit gjithsesi se do të hynë analet e historisë, me që kjo përbërje dhe votoje dhe ndryshimin e emrit të kushtetues të vendit si një nga kushtet për antarësimin e Macedonisë në NATO dhe fillimin e bisedimeve për antarësimin e Bashkimin Evropian. Zoti Tala, duke patur parasysh se kjo çështje ishte tetë e ndjeshme, si e menaxhuat gjithë këtë? Po shifnim tash në kontekst të asaj çka janë mandati i kësaj përbërje parlamente, ka dy këndvështrime kundërthanëse në kuptimin e parakushteve dhe rrethanave në cilët u konstituova kjo përbërje parlamente, rrethanat në cilët u bë zgjedhja kryetarit parlamentit, pasojat që la veprimi i 27 prillit gjatë zgjedhjes sime dhe puna e mëtejme që rezultojme me përmbyllje të çështjeve që për tre dekada kanë ngulfat ecurit për para të këty vendi, janë çështje për cilët flasim për dy skajshmëri, dhe me thënë nga skajshmëria negative e një parakushtit të situatës të ndërlikume të te kalohen gjithë ato sfida dhe të miratohen projektet më të rëndësishme në kontekst asaj që ka ishte edhe implementimi i marveshjeve të nëshkrume me fqinjët në veçanti me Republikën e Greqisë, si pasojt cilët duhet të bëhen edhe ndryshimet kushtetuese, mendoj që do tjetë vula që do të shënon punën në kësaj përbërje parlamentare dhe besoj që në kontekst analitik ata që do të meren me analizën e punës e parlamentit në kontekst më të zgjerum, komparativ do të vlerësojnë edhe peshën, po edhe vlerën dhe të arriturat e kësaj përbërje parlamentare, edhe pse mund të llogaritet si përbërje në kushte më të rënda që ka mund të punon dhe të vendos për çështje të mëdha për të hapë rrugë vendit që të hecë përpara. Zoti Tala, që nga mbështetja e Maqedonisë ndoshta një prej kërkesave më të rëndësishme të popullatës shqiptare në Maqedoni ka të bëj me përdorimin e gjuhës. Ju ra fat që në këtë përbërje dhe të miratohet e ligji për gjuhat. Si e menaxhuat këtë situatë? Po çështja e menaxhimit është çështje e perceptimit të situatave dhe vlerësimit situatave. Njëri së pari duhet të ketë një shkallë tolerance brenda vetes për të mund të kupton dhe të vlerëson gjitha pasojat e mundshme apo veprimet e mundshme që mund ndodhin gjatë një procesi. Kundrejt miratimit ligjit për gjuhëve, normal që parashikimit ishin që nuk do jetë lehtë për të menaxhu dhe për të realizu miratimi i ligjit, për faktin që në formë prerë për bëj kundërshtimin nga opozita, dhe normal që me komunikimin dhe me tolerancën, gjithësisht me durimin e duhur, për të mund të jepet mundësia që i gjithë debatit të kalon në mënyrën më të mirë të mundshme si që ka kalon në procedurë të regull. Debati ka zgjat gati 7 muaj radhazi për çështje në nevojës apo pengimit të miratimit të ligjit dhe aty u shterën gjithë argumentet për të mohu mundësin e miratimit të ligjit. Dhe si pasoj asaj shterjet argumenteve në të cilët ishin shprej gjatë debatit në parlament, normal që rezulton edhe me mundësin që të vihej në situatë përfundimtare të vihet në miratim ligji. Normal që edhe ajo situatë nuk ka kaluar shlet,
Por përsëri tham, çështja e vlerësimit të veprimeve të mundshme, pritshmërive për veprim për të penguar seancën, ka qenë piknisja e përgatitjes psikologjike së paritimes për udhëqimin seancën që të parandaloj çdo mundësi të implikimit tim në konflikt të mundshëm, përderisa nuk përmbyllet çështja e procesit miratimit të ligjit. Masandej çështjet kanë qenë ndryshe dhe besoj që ajo ishte e nevojshme që një sjellje e tillë e imja të rezulton me miratimin e ligjit e pastaj pasojat për ato që është dashur të kenë pasoja, kanë pas pasoje për ato që është dashur të tolerohen, të tejkalojnë, të tejkalojnë dhe besoj që ligji edhe në moment të jep edhe frutët e veta. Si ligj normal që është proces për implementim plot, ka nevojë që çdo një në instancën e vet në aspekt edhe personal edhe institucional të shfrytëzon të drejtën për të mund të përdor atributet e ligjit që i jep për përdorim të gjuhëve në formën siç e parashkruan ligji dhe normal që kjo lip kohë edhe të perceptohet nevoja. Çdo gjë në fillim ndoshta duket e rëndë, por me kalim të kohës të kalojnë gjitha kundërshtimet, gjitha intencat për të penguar implementimin e plot dhe unë besoj që institucionet përkatëse në kohën e ardhshme do të jenë ata që do të shijojnë, do të vlerësojnë nevojën imediate që ata vetë si institucionet të implementojnë përcaktimet e ligjit për prodhim gjuhëve si interesi i vetë institucioneve për të mund të funksionojnë. Zoti Xhaferi, është teta aktuale kur jemi te ligji për gjuhët, është edhe shqyrtimi i tij nga Komisioni i Venecias. Nga ky institut ndërkombëtar, institucion ndërkombëtar, kemi edhe rekomandime. Çka mund të pritet në ardhmen? Mund të pasojë ndonjë ndryshim ligji për gjuhat? Po shihni, çështja e Komisionit të Venedikut është institucion këshilldhënës në Suazët të Unionit Evropian, këshillat e cilit bazohen në konvent. Dhe sidomos spari ato këshilla nuk janë obligative si të tilla, do të thonë nuk obligojnë shtetet në të cilat për cilat ka të bën. Për faktin që Komisioni i Venedikut nuk mund të ketë themi të drejtën apo mundësinë ndërhyrjes në specifikat e sistemeve politike të vendeve siç është rasti me Republikën e Maqedonisë së Veriut, sepse konventet kanë të bëjnë me gjuhët e pakicave dhe komuniteteve në shoqëri, si që është Unioni Evropian. Specifikat e vendit tonë janë në fakt që nuk bëhet fjalë për pakicët, për bëhet fjalë për popull konstituiv, pjesë e përbërse, kushtetuese e shtetë formësisë, dhe këtu dalojnë aspektet e qasjes vlerësimit të Komisionit të Venedikut dhe asaj që janë specifikat e vendit tonë, dhe nuk mund trajtimi tjetë ashtu si që trajton Komisioni. Zatën në fund fundit, në me tha, ato aspekte nuk janë obligative, sa do që janë referuese në kuptimin veçanti të gjithësorit, sepse zbatimi i ligjeve nuk varet nga mendimet e institucionive të ndryshme. Zbatimi i ligjit varet nga obligimi çdo një institucionit për mbush para kushte që kërkon ligji. Përderisa parlamenti ka miratuar ligjin në formën e tillë që është ligji sot, çdo një institucion ka obligim të krijon para kushte dhe infrastrukturë për kace, për cilëse, për të mund të zbaton ligjin. Dhe askush nuk mund të arsjetohet me vlerësimet e dikuj se duhet apo nuk duhet, mundet apo nuk mundet. Çdo një ka obligim përderisa ligji është fuqi të zbaton ligjin në formën siç sankcionon ligji. Dhe këto janë çështje që besoj nga ato kundërshtimet mundshme që organet përkatëse aktualisht i kanë ende për zbatim gjuhës, do të kalohen me kuptimin se nuk kanë rrugdalje tjetër institucionit përposa të zbatojnë ligjet ashtu siç janë të miratuara. Mënyra për ndryshu ligjet janë përshkruar edhe kompetencat atyre që mund të iniciojnë çështje për ndryshim dhe plotësim të ligjeve në parlament, përfshi edhe ligjin për gjuhët. Mirë po, procedurat për miratim të ligjeve që kanë të bëjnë me veçoritë e
popujve në Republikën e Maqedonisë janë procedura paksa më të komplikume, më të sofistikume në kuptim të asaj se në çfarë forme miratohen ato ligje, dhe nuk është se vetëm se në aspekt një anshëm dikush të inicion dhe të mendon që ai proces dhe të përmbyllet ashtu si që ka parashiku dikush. Jo rasisht marveshë e orit sankcionon në sigurin e ose mbrojtjen nga mejarizimi nga shumica, edhe për atë arsye to çështje që kanë bënë me veçoritë e popujve janë të sankcionume me një procedurë ndryshe për asaj që është procedura e përgjithshme për miratim të ligjeve dhe ndryshimeve të tyre ose plotësimeve të tyre. Kështu që sadopak çdo një që debaton në atë temë e ka të qartë se ajo procedurë nuk ka aq e lehtë për të iniciuar dhe për të përmbyllur. Gjatë funksionimit të kësaj përbërje të parlamentit, Maqedonia e Veriut de facto u bë edhe antare e 30 e NATO-s. Zotit Ala, cili ishte roli i parlamentit në këtë drejtim? Shumë i parlamenti ka qenë pjesë përbërse në aspektin pregatitor të gjitha çështjeve që kanë pas të bëjnë me planet vjetore akcionale për antarësim në NATO, si çdo një institucion në trupat interesor për fajtësus vetët ka pas edhe parlamenti, që në fazën pregatitore, dhe me thënë të dokumentacionit dhe asaj që ka kanë qenë vlerësimet për këtë çështje. Në aspektin tjetër në legislativ, dhe me thënë gjitha ligje që ka pas nevoj të miratohen dhe të harmonizohen me aspekte që kanë bëjnë me eurointegrimet dhe eurointegrimet atlantike, parlamenti i ke miratu në kohën e durë. Pjesa tjetër që ishte më thelpsore, implementimi apo ratifikimi në kohë i marveshjes me Greqinë, cili e te kalon të pengesën e fundit për hyrje në djerët e NATO-s të Republikës së Maqedonisë së Veriut, parlamentin kohën rekord ka arrit që të te kalon gjithat procedurë dhe të miraton dhe të ratifikon marveshjen, me qka hapi rrugët që në shkurt të këti viti të fillon procesi i ratifikimit me 6 shkurt të ratifikohet ose të nënshkruhet ratifikimi nga ambasadorët e vendeve antare të NATO-s dhe me atë të hapet rruga që Republika e Greqisë si e para që kishte për obligim nga marrëveshja e Prespës të ratifikon protokolin për antarësim tonin në NATO dhe me atë u hap ai procesi fillimit të ratifikimit në vendet antare. Në këtë drejtim, roli i parlamentit ka qenë proaktiv në kuptimin e diplomacisë parlamentare. Ju si që dini, në shumë të eventeve antare, në momentet e ratifikimit të protokolit, kam qenë prezent. Dhe unë personalisht, po edhe në vendet ku ka qenë paralel të ratifikimi, ka pas pjesëtar të parlamentit, përfaqësues parlamentit, dhe me thënë kemi qenë proaktiv edhe në diplomacinë parlamentare, për të mund të bëjmë nxitjen e eventeve antare që sa më shpejt të ratifikojmë protokolin. Dhe kjo ka rezultu që nga fat prej 8 muajve gati gjitha vendet antare të ke ratifiku, përjashtu Spanjën për arsye jo të relacioneve me vendin ton, për arsye të politikave të brendshme në Spanjë, për faktin që zgjedhjet paraprake që ishin në prill rezultuan me mos mundësine krijimit të qeverisë, si pasojë e saj më 30 shtator, faktikisht u shpallën zgjedhjet reja për 10 tetor, u mbajtën zgjedhjet, me 3 tetor është konstituar parlamenti i ri, dhe shpresat janë që, dhe sinjalet janë që parlamenti i ri dhe qeveria e re, deri në fund të janarit të ketë ratifiku protokollin, dhe me këtë të përmbyllet procesi ratifikimit tek vendet antare, dhe të krijohen parakushtet që Republika e Maqedonisë së Veriut, gjithsesi parlamenti i ynë, përfundimisht të ratifikon në traktatin e Veri Atlantikut, gjithsesi marrëveshjen e Veri Atlantikut, me të cilën bëhet edhe inaugurimi oficial dhe përmbyllja oficiale e antarësimit tonë plotfuqishëm në NATO, për faktin që me përmbylljen e këtij procesi, domethënë de facto dhe de jure dhe de jure bëhemi antarë dhe me thënë e NATO-s, de facto me prezencën në samitin e NATO-s në Londër, u që porosia e fundit që asni pre vendeve antare nuk ka rezerva rreth kësaj qështje, dhe se në momentin e parë që
te kalohet situata në Spanjë do të përmbyllet edhe ai proces. Kështu që në këtë mandat mund të thuhet që Republika e Maqedonisë veriut fiton mandatin gjithsesi statusin e vendit anëtare të NATO-s dhe shpresat dëshpërimi rreth Unionit Evropian janë çështje për cilën më së tepërmi janë çështje të brendshme të Unionit Evropian se sa raporti kundrejt nesh për faktin që siç thash më parë progres raporti Unionit Evropian që kishim në majt këtij viti vlerësohet se Republika e Maqedonisë së Veriut i ka përmbush gjitha parakushtet që ishin parapame për të mund t'i hap negociatat për fat keq në tetor për arsyet që janë më të njohura për kontekstet brenda Unionit Evropian nuk ndodhi që të hapin negociatat, por shpresat janë që fillim vit të vitit 2020 që si deri në samit të Zagrebit ndoshta edhe këtë çështje të përmbyllet. Zoti Gjaferi, presidenti i Francës Emmanuel Macron inciton në miratim në një metodologjie të re për antarësimin e vendeve të reja në bashkimin evropian, ku çdo mendës është edhe Maqedonia dhe Shqipëria. Në non-paperin i cili është i publikuar në opinion, flitet për 4 kushte rigoroze të cilat do të kalojnë përmes 7 fazave për aderimin e çdo vendi kandidat në bashkimin evropian. A vlerësoni se Maqedonia është e gatshme, ka kapacitet për t'i përmbushur edhe këto kriteret e reja për të fituar datën për fillimin e bisedimeve për antarësim në BE? Po unë besoj që jemi të gatshëm për t'i përmbushur dhe nuk ka arsye për mos me qenë gatshëm, për faktin që në kontekst të asaj që ka është përmbushja e kriteriumeve paraprake, është vlerësuar që ne kemi të kalu gjitha ato sfida për të mund të hapim negociatat. Them metodologjia më tepër flet për raportet brenda Unionit Evropian se sa për raportet se si do të hecë procesi negociatave. Në atë kontekst ndryshimin do shtosh vetëm në kontekst që insistimi është të hapen kapitujt, të përmbyllen kapitujt dhe të ketë afat të caktuar procesi, më thonë, gjatë hapjes edhe mbylljes së kapitujve dhe këndvështrimi i rikthimit të mundshëm në qoftë se ka probleme të theksuame në vendet pretenduese për antarësim, që në atë kontekst mund të vlerësohet që edhe është në rregull që të ketë një instrument mbrojtës që mos me mund me qenë edhe me llogarit vendet pretenduese në antarësim nëse kanë hapësirë për recidiv të çështjeve kritike në brenda vetë vendeve. Kështu që raportet në Ballkanin Perëndimor janë tilla që në një fazë të caktuar mund të prodhojë recidive të sjelljeve kolektive siç kemi mund të shohim. Dhe për atë arsye mendoj që në atë kontekst ndoshta është edhe arsyeshme, edhe pse për fillim duke mos e ditë këndvështrimin se cili është i pretendimit të presidentit Macron, ka pas shumë paqartësi se cila është tendenca. Por me non-paperin dhe me arsyetimet që jepen shtesë, mendoj që pasqyrohet dhe pastrohet edhe qartësohet më tepër tendenca e cila është e Francës, dhe me thonë pikërisht paraprakisht të regulohen raportet brenda vendeve antare tani më, dhe pastaj të mund të aludohet në hapjet negociatorëve për antare të reje. E gjithë kjo ndodhë në një fazë kur dy proceset kundër të janë aktuale në Unionin Evropian. Në një anë është pretendimi i vendeve kandidate për të bërë pjesë e Unionit Evropian, në anë tjetër procesi është i hapur me shumë të paqarta dhe me shumë paqartësi procesi i Brexitit apo daljes së mbretërisë madhe nga Unioni Evropian dhe nga ajo përvojë ndoshta edhe reagimi i vendeve anëtare të Unionit Evropian që këto çështje të mund t'i rregullojnë paraprakisht që proceset më së ndej qofshin edhe kësaj natyre për një periudhë të ardhshme, siç është veprimi i mbretërisë bashkuame, të jenë më të qarta procedurat për të kalim gjithsisht për zbatim të kërkesave të vendeve anëtare. Kështu që në këtë drejtim ne shpresojmë viti i ardhshëm të jetë ai që edhe do të hapen negociatat që të mund të vazhdojmë me procesin integrues në Unionin Evropian. Zoti Gjaferi, ju kthehemi punës konkrete të parlamentit. Gjatë kësaj periudhe kanë qenë pothuajse dy karakteristikat që kanë vequar mbajtjen e seancave të parlamentit. Thuhet se ato o kanë qenë maratonike ose kanë qenë shumë të shpejta.
Pastaj që fillimi i punimit punimeve të parlamentit është karakterizuar me seancë maratonike për faktin që pretendimi i opozitës ishte se në atë formë do të pengon punën e parlamentit për të mund të vërtetohet jo funksionaliteti i parlamentit. Nëse ju kujtohet gati 8 muaj të parë deri në janar të 2018-s unë nuk kam pas të zgjedhur në kryetarët e parlamentit dhe kam qenë vetëm në udhëheqje të seancave dhe ndoshta opozita ka luajtur me kartën që kryetari i parlamentit i vetëm nuk do të mund të përballon intensitetin e punës së parlamentit në seancat e pafund me që mbaheshin, mi për fat të keq të tyre, faktikisht për fat të mirë, unë edhe në atë kontekst isha i para pregatitur që do të ballafaqohem me një situatë tillë dhe s'do mend që edhe në praktike kam treguar që kam mund seancat të jenë maratonike derisa kanë dash deputetët punojnë, kanë punu, atëherë kur janë lodh, kanë kërku që ndërpresin me seancë, kështu që ai ka qenë pjesa fillestare. 2018 ai këndej mbas në shkrimit të marrëveshjes së Prespës, tani më ka dinamik tjetër të punimeve, seancat kanë qenë më të rregullta, më operative, kështu që edhe ajo ka qenë, do të thonë, një veçori që vetë kishim hinë një fazë tjetër të integrimeve dhe normal që këtu ka reflektu edhe opozita duke e kuptu rolin dhe pozitën e vetë si opozit, ka kontribu që seancët ndoshtë të jenë edhe më të shkurta, më precize, më efektive, por mbi gjitha përfundimisht mendoj që kemi kry punët bazike që është dashti kryis. Dhe Gjaferi, a keni pas vështërsi për të krijuar shumicën parlamentare dhe sa kjo ka ndikuar në efikasitetin e kësaj përbërje parlamentare? Për shifni të ne, regullat të kuptohen bukvalisht. Përcaktimet kushtetuese dhe ligjore sankcionojnë që deputetet janë të lirë në punën e vetë, mund të vendosin vetë dhe atë besoj që një numër i konsiderueshëm i deputetëve kuptojnë në kuptimin bukfal, se ato mund të vinë punë kur të duan, mund të shkojnë prej pune kur të duan, pa llogaritë se cilat janë obligimet bazike apo parsore të deputetëve. Gjithsesi që kohë caktuar ose momente caktuar ka pas probleme edhe me mbajtjen e shumicës së nevojshme për vendimmarrje, sepse rregullat e parlamentit tonë në punimet të parlamentit mundet të zhvillohet debati pa mos pas nevojë që të kesh prezent shumicë apo kuorum. Por vendimmarrja më së ndej mbas debatit është me shumicë, me kuorum që nënkupton nga numri i përgjithshëm i deputetëve shumica duhet të jetë prezent, minimum 61 deputet duhet të jenë prezent në momentin kur votohet. Kështu që ka pas seanca edhe tila ku për aspekte neglijence them të deputetve ose të kuptimit bukfal të liris në mënyrën se si e kuptojnë lirin e të veprumit deputetit, kanë neglizhu që t'jenë prezent dhe është dasht shpesh edhe të reagojnë mënyrën se si kom reagu edhe publikisht, për t'ju bëmë e dije se deputetet në aspekt parësor janë zgjedhur nga qytetarët që t'jenë vend pune në parlament ku edhe e kanë punën dhe të sigurojnë me prezencën e vetë punimet e parlamentit dhe punën efikaset parlamentit. Por mbi gjitha jo është përgjegjësi individuale çdo një deputeti para qytetarëve në momentet kur do të jenë para qytetarëve në procesin e votimit gjithësisht të zgjedhjeve që pasojnë për faktin që këto janë çështje mandatesh. Mandati është i përkufizuar, mund zgjas maksimum 4 vjet dhe mund të ndodhe që mandatit ndërpritet me shpërbërje të parakoshme të parlamentit dhe deri atëherë kanë përgjegjësi dhe përgjegjësisë do të nështrohen praktikisht para qytetarëve në kutitë e votimit. S'ka rrugë dalje tjetër për të disiplinu deputetët dhe mbi gjitha për faktin që janë në listat partijake, këtu është edhe një pjesë e përgjegjësive të subjekteve politike kundrejt obligimit që kanë grupet parlamentare dhe kjo do të duhet të jetë të ardhmen edhe çështje që
vetë subjektet do të duhet të sigurojnë ecurinë e parlamentit për të mund të zbatojnë programet partijake me të cilët edhe kanë kriju dhe kanë fitu shumicën që kanë në parlament. Si e vlerësoni bashkëpunimin me koordinatorët e grupeve parlamentare në veçanti edhe me koordinatorët e grupeve parlamentare të partive politike shqiptare? Shifni u përdalim për e të kalumës kanë bërë një praktik tjetër që përskaj koordinatorve në takimet koordinuese javore që i kemi të regullta, që ofshin edhe ad hoc apo të takime, kanë preferuar dhe i kanë ftuar edhe deputetet që nuk kanë qenë të organizum ose përfaqësues të subjekteve politike që nuk kanë qenë të organizum në grupe parlamentare, dhe me thonë subjekte që kanë pas nën 5 deputet, se 5 deputet e mbi mund të krijojnë në grupe parlamentare, që të mund të jenë të informum drejt për zdrejt për ecurit e punës së parlamentit. Që më sketë nevoj për kërkesa shtes për informim. Tu përfshije dhe koordinatorin e grupit parlamentar të opozitës gjithësisht të vëmëro dhe përmënes, për faktin që ato formalisht nuk vinë në takimet e regull të kulmbajnë të hënave, por në basë mbarimit në takimin veçmas, normal që është interesi parlamentit dhe të ketë një komunikim t'il, dhe ajë komunikim nuk ka mungu, ka qenë i përhershëm, dhe përsëri thëmë, falë për vojës time që për kodë gjatë të një më jam në parlament dhe kam dha urat e komunikimit me gjithë grupet parlamentare, me gjithë deputetët pa përjashtim, dhe ajo ka mundësu që të ketë një koordinim të duhur për ecurit e punës parlamentit. Jo rallë, në situata kur shumica parlamentare nuk ka pas shumicën, për faktin që përskaj seancave deputetet, grupet e deputetve kanë edhe bashkëpunim ndërkombëtar dhe obligime në pjesëmarrje në evenimente ndërkombëtare në Strasburg, në Bruxelles, edhe në forume tjera ndërkombëtare, për arsye të zyrtare, kanë mungu deputet për të bë shumicën e nevojshme 61, në formën e komunikimit dhe me komunikimin me opozitën, jo rallë kemi arritë që opozita të në bën shumicën e duhur për të mund të hecë puna e parlamentit, dhe për këte unë kam shfrytzu disa raste që edhe gjatë seancave publikisht kam falënderu dhe kam theksu kontributin e opozitës në këtë drejtim, dhe kjo duhet bëhet praktik në punën parlamentare për faktin që demokracia parlamentare nuk kupton komunikim përhershëm, nuk kupton tolerancë të përhershme, nuk kupton durim të përhershëm, sepse ato janë elementet bazë që mund të bëjnë një institucion demokratik funksional. Zoti Xhaferi, sa në këtë mandat të kësaj përbërje të parlamentit, jeni kënaqur dhe ka pas një bashkëpunim të mirëfillt me qeverinë në koordinimin e aktiviteteve? Po shumë ishte shumë përfundimisht, edhe personalisht edhe si institucion mund të them që jam i kënaqur me punën, me arritje të asaj që ka është puna e parlamentit. Në këtë drejtim që në fillim kam adresu që institucionet përkatëse të duhet të koordinohen me parlamentin nëse duan të kenë ecuri të punëve, dhe se nuk do mund parlamentit të shfrytëzohet si instrument, dhe parlamentin nuk do t'i nështrohet asnjë pushteti tjetër për faktin që sipas pozicioneve parlamenti është organi më i lartë ligjvënës dhe mbiqyrës mbi pushtetet tjera në aspektet që ka mbiqyrje mbi pushtetet, por ajo nuk në kupton që dikush duhet ketë e përsi mbi dikent. Komunikimi dhe koordinimi janë elemente që duhet të bën tërsinë e funksionimit institucional dhe të sistemit në përgjithësi si sistem politik i ndërtuar në vend. Jo rallë që në fillim për disa çështje kam adresuar qëndrimet e mia kundrejt edhe qeverisë edhe ministrave për t'u theksuar se raportet duhet të jenë ashtu siç janë të parapame me kushtetut, por në përgjithësi mendoj që kemi arritë të koordinojmë gjitha veprimet, sepse për disa çështje edhe nëse ka pas lëshime caktuame nga ana e qeverisë, nuk i kemi marrë si çështje që kanë qenë lëshime,
por kemi sugjeru se në çfarë rrugë, në çfarë procedure duhet të tekalohen ato aspektet lëshimeve të mundshme, dhe në përgjithësi mund të them që relacioni qeveri-parlament ka qenë në nivelin e duhur, për faktin që ne kemi bërë një sër komunikimi edhe me qeverin për të tekalu disa çështje në kontekst të pavarësimit të punës së parlamentit nga institucionet tjera dhe nga pushtetet tjera, në veçanti nga ekzekutivi, për faktin që legjislativi aktual parashef shumë instrumente në mështruse parlamentin ndaj qeveris, në veçanti në sferën e financave dhe në sferën e administratës, dhe për këtë arsye ne kemi udhëq disa projektet pavarësimit të parlamentit në tre shtyllat kryesore të pavarësisë, dhe atë pavarësisë buxhetore të parlamentit, pavarësisë administrative të parlamentit dhe pavarësisë sigurisë brendshme të parlamentit. Në fazë të avancuar jemi në pjesën e pavarësisë buxhetit dhe administratës. Tani më draft ligji për ndryshim dhe plotësim të ligjit për parlamentin është i harmonizuar me subjekteve politike në parlament. Javës që vjen do të duhet atë draft edhe njëherë të ulim i ta diskutojmë me përfaqësuesit e qeverisë, gjithsesi nga kabineti i premierit, me përfaqësuesit e Ministrisë së Financave dhe administratës, që definitivisht do të thonë të lishohet procedurë dhe gjatë janarit të miratohet ligji për administratën parlamentare, e cila do të jep status të veçantë administratës parlamentare, për faktin që edhe puna e administratës parlamentare është specifike kundrejt administratës tjetër shtetërore, por pa e dëmtu sistemin e vendosur të statusit të në punësve shtetëror dhe procedurave për punësim, për avancim në kuptimin asaj që ka është tërësia e administratës shtetërore, por aspekti funksional tjetë i panvarur dhe vendimarja tjetë kryekput e brendshme e parlamentit dhe lirohemi nga ato obligimet që deri tani kemi pas për kërkesë pëlqimi financiar, kërkesë pëlqimi administrativ nga Ministria e Administratës, dhe me thëmë me ligjin e ri të i kalohen këto barjera. Dhe në kontekst të bugjetit, ne veç nga këj bugjet kemi vënë sistemin që ate që e miratojmë dhe harmonizojmë me qeverin të mos mund të ndryshohet nga askush përpos nga vetë kërkesa e parlamentit, dhe me atë buxhet të menaxhon vetë parlamenti i pavarur prej institucioneve tjera përkatëse, por duke i respektuar rregullat e përgjegjësisë për buxhetim dhe harxhim të parave publike, dhe me të sistemi i përgjegjësisë dhe i mbikëqyrjes nga organet regulatore që i ka zgjedhur vetë parlamenti, ata mbeten në fuqi sepse institucioni pavarur i jashtëm regulator duhet bën mbikëqyrje të harxhimeve publike, si çdo një institucion po ashtu edhe parlamentit. Ato instrumente dhe me thëmë beten në funksion, por pavarësia e planifikimit dhe hargjimit të bugjetit për çështjet që i planifikon dhe i ka për nevoj parlamentit, mundet i hargjon në mënyrë të pavarur, me përgjegjësinë e plot, me transparencën e plot, si që parashofin regullat e vendosur. Kur jemi të bashkëpunimi i kuvendit, i parlamentit me institucionet tjera, nuk mund të anashkalohet edhe presidenca. Presidencen do të kështë ndarë në dy periuda, në periudën kur ishte president Gjurgj Ivanov dhe taniste Opendarovski. Djetë në opinion problemet që bënd të ishë presidenti me mos në nënshkrimin e ligjeve. Po shumë në të jenë qështje të regullume me kushtetu dhe me ligje. Aspekti institucional pa morë parasysh cilët janë përfaqësit personale apo individuale, kush është personaliteti si individ, nuk ka kurfar lidhje me obligimin e komunikimit institucional. Unë e kam respektu deri në fund aspektin institucional të komunikimit edhe me ish presidentin, pa marë parasysh se për çështjet caktuar kemi pas mendimet kundërta diametralisht për çështjet, edhe pse kemi bë akuza dhe kundra akuza për çështjet që kanë bënë me funksionimin e institucioneve që kemi përfaqësu. Me presidentin e ri është periuda, them, 6 mujore. Tani për tani nuk ka kurfar pengese të komunikimit, dhe me thënë, institucional. Kemi vendosë edhe linjën e koordinimit dhe komunikimit të kabineteve dhe administratës për aspektin e sigurisë e curive të punve
kundrejt obligimeve që kemi, për siguruar që në çdo moment akte që dalin nga parlamenti dhe që është kompetent dhe i obligum të nënshkruan edhe presidentit i kenë kohë të duhur para vetes, dhe deri tani nuk kemi ashtu pengese që të na kthehet akt prej presidencës. Normal që paraprakisht ka ekzistuar dhe ekziston mundësia e vetës suspensive nga presidenti, që në leximin e parë ose miratimi i parë i ligjit të mos përputhet me qëndrimet e presidentit, atëherë obligohet që ai projekt ligjor edhe një herë të rishqiptohet në parlament, nëse parlamenti atë projekt e miraton me shumicën e votave nga numri i përgjithshëm, atëherë presidenti është i obliguar sipas kushtetutës të bën dekretimin e ligjit. Për kundrazi bën shkelje të kushtetutës dhe këtë shpërdorim detyrës, gjë që ka ndodhur me ish presidentin, por atë e kemi mbuluar me arsyetimin dhe me sqarimin që është dashur të jepet, dhe dy ligjet kryesore e keni parasysh që marrveshjen e presës dhe ligjin për gjuhët, edhe pa nënshkrimin e kryetarit shtetit me arsyetimin se ai ka refuzuar të zbaton kushtetutën siç e obligon kushtetuta, i kemi shpallur nga zyrtarët dhe janë në fuqi, dhe të janë çështje që tani më institucionet tjera ose kushdo qoftë tjetër të mund të ngri procedurë tjetër për atë çështje. Me kryetarin e ri ashtu pengese tani për tani ose ashtu problemi tani për tani nuk ka, por besoj që edhe në të ardhmen nuk do të ketë. Ditës, do me thamë, sot edhe kur bëjmë këtë intervist, kryetari shtetit e ka paraqitjen e parë para parlamentit. Në sipas rregullave, në ditën që e ka kërkuar kryetari shtetit, kemi dalë, do me thamë, në konsiderat, kemi pas që në atë ditë edhe të mbahet seanca, se kjo është edhe një prej elementeve që tregon bashkëpunimin, kooperimin, të konstruktivitetin e punës mes dy institucioneve, sepse besoj që nuk ka nevojë që parlamenti tregon muskuj kundrejt presidentit me caktim datës tjetër për asaj që ka kërkuar presidenti, kështu që propozimet e presidentit që kanë ardhur para parlamentit në kohë janë shqyrtuar në parlament për çështjet që janë kompetenca e presidentit të vendit, dhe ajo është edhe një tregues që parlamenti respekton institucionin president, dhe anasjelltës presidentin në kohë të duhur ka bë propozimet apo kërkesat e duhura siç parashofin rregullat, dhe kjo është kontributi i përbashkët i komunikimit dhe kooperativitetit ndër institucional. Zotri Gjaferi, kësaj përbërje i ka rënë në his edhe në fund të mandatit të diskutojë dhe të miratojë buxhetin për vitin 2020. Pritni një debat konstruktiv në këtë drejtim? Po, unë mendoj që debati është debat që ndoshta në aspekt të asaj që ka është e drejta dhe liria e të shprehurit, ka drejt çdo një të bën vlerësimet që i bën. Projekcionet buxhetore janë kompetencë e shumicës aktuale dhe normal konform programit qeveritar me cilin qeveria ka marrë besimin e shumicës parlamentare, i bën edhe projekcionet buxhetore. Detyra e opozitës është që ato projekcione ti sulmon me argumente apo pa argumente, është çështje që vlerësojnë qytetarët, dhe normal që pretendimi opozitës është që të ndron pozitat në zgjedhjet e ardhshme, dhe për atë arsye mendoj që është e drejtë çdo kujt që mënyrën e këndvështrimit që e ka të bën debatin ashtu si është, dhe konform rregullave dhe afateve që i ka, buxheti do të miratohet në atë afat, kështu që nuk ka ndonjë paralajmërim për pengesë, kështu që buxheti do të jetë në kohë i miratuar. Zoti Talat, a do të kemi zgjedhje të parakoshme parlamentare me 12 prill, dhe a do të thotë kjo që me 3 janar të 2020 do të shpallen edhe zyrtarisht zgjedhje? Po, shihni, për çështjen e zgjedhjeve parakoshme, në takimin e liderëve subjektet politike kanë radhë akord që të kenë zgjedhjet parakoshme me 12 prill. Ajo nuk kupton që duhet të përmbushen parakushtet e duhura për të mund të mbajnë zgjedhjet në 12 prill. Parakushti i parë është mbi bazën e ligjit për qeverinë, i cili u ndryshu dhe u plotësu
si pasojë e marrëveshjes për Zhinës, për dalë nga kriza politike, që në çdo zgjedhje të radhës nga 2016 e këndej, që ofshin të regullt apo parakoshme, 100 ditë para zgjedhjeve do të duhet ketë qeveri kalimtare ose teknike, e cila do të menaxhon me sistemin e përgatitjeve dhe zbatimit të procesit zgjedhor dhe të siguron neutralitet të procesit zgjedhor. A është parakushti i parë. Parakushti i dytë është që na fat gjithsisht nga shpërbërja e parlamentit na fat për 60 ditëve të shpallen dhe të bëhen zgjedhjet. Për të ndodhur e dyta, duhet të përmbushet parakushti i parë. Kështu që për të shpërbërë parlamenti, duhet kemi qeveri teknike më zvoni me 3 janar. Sepse 3 janari korespondon me 100 ditë para 12 prillit. Nëse nuk ka qeveri teknike me 3 janar, ajo është pengesë procedurale për mu si kryetar parlamenti që nëse eventualisht në ndërkohë kam kërkesë për shpërbërje parlamentit pa këtë parakusht, në aspekt procedural atë kërkesën nuk mund të vendoj në rend dite, sepse ajo rezulton që brenda 60 ditëve të ketë zgjedhje nëse miratohet, a nuk përmbushet kushti para prak ligjor 100 ditë para të ketë qeveri teknike. Do të thonë çështje të ndërlidhura njëra me tjetrën për mos me u keq përdor politikisht çështjet. Përsëri them si pasojë e marrëveshjes së Prizhinës dhe besoj që liderët politike kanë parasysh këtë punë dhe po siç ndëgjojmë tash komentet në publik, po bëhen para përgatitjet për të përcaktuar barcit e pozicioneve në qeverinë teknike, kush do të jetë kryeministri teknik, kush do të jenë ministrat e ri në ministrit përkatëse konform marrëveshjes së Prizhinës dhe afati i fundit tam edhe njerë është 3 janari që unë të kemë propozim dhe që të mund të kemë seancë për zgjedhje qeverisë teknike dhe me atë të hapet rruga e mbaqjes zgjedhjeve për 12 prill. Zoti Gjaferi, nga pavarësia e Maqedonisë keni ushtruar 3 poste shumë të rëndësishme. Keni qenë në disa mandate deputet, keni qenë minister, jeni kryetar aktual i parlamentit. Ku ju e gjetët vetën më së mirë? Po unë besoj që vetën e kam gjetë në secilën prej punëve për faktin që nëse kam pranu një detyrë, e kam pranu me kusht që o ta kryi në formën më të mirë të mundshme, o mos me pranu, dhe në esens, i gjithë angazhimi im ka qenë konform para përgatitjeve profesionale të mia dhe nuk kam dalë jashtë ati opusit angazhimit tim dhe mendoj që çdo njëra prej punëve ka qenë pahu tim, do të thë profesional dhe nuk mund të dalloj se diku apo diku tjetër jam gjithë më mirë. Besoj që në formën më të mirë çdo njëra prej detyrave e kam kryer dhe jo rastisht, do të thë vlerësimet janë ato që janë bë për vlerësim punës dhe çdo moment që kur do pranoj një punë, atëherë jam i vetëdijshëm që duhet t'i përkushtohem asaj pune për të mund të arsyetoj besimin që më është dhënë. Unë mendoj që kam arritë të arsyetoj atë besim që më është dhënë në gjitha këto detyra deri tani. Dhe ajo është çështje e ngjësisë, përgjegjësisë për obligimet që kam marrë mbi vete. Normal falë edhe mbështetjes që kam pas, domethënë, prej qytetarëve, prej subjektit prej ku vi, se normal nëse nuk e ke mbështetjen e dur, sa do që të bësh angazhim, nuk mund të reflektosh në me pozitivitet. Dhe unë jam falënderues për gjithë ata që kanë dhënë atë mbështetje për të mund unë të përmbush pritshmërit në gjitha detyrat, dhe normal mbi gjitha për gjithë këte i referohem dhe familjes e cila me pa kusht, dhe më thamë, kam bështet në gjitha punët dhe aktivitetet me cilët jam marrë dërim tani, dhe jo ka qenë para kushti i pari stabilitetit tim për të mund të merem dhe të përkushtohem çështjeve të cilët i kam marrë për obligim nga qytetarët, nga subjekti, nga shoqëria, nga institucionet.
Zoti Xhaferi, ju faleminderit për intervistën në Argument. Faleminderit edhe juve për mundësinë. Ndoqët intervistën me kryetarin e Parlamentit të Maqedonisë së Veriut. Ju faleminderit për vëmendjen, miru pafshim në emisionet e radhës.